Mos u merr me të vdekunit, Ardiani ka pi, ka lujt bixhoz, por këto gjana s'i ka ba kurrë. Zmetila se s'ka hije. Ardiani, dy gjana i ke thanë mirë, të dyja i ka ba. Edhe ka pi, edhe ka lujt bixhoz. Por ama, edhe këtë gjo e ka ba. E mu vorri mos më lash më në qoftë se s'rren, pasha një fjalë e vetme në qoftë se unë e kam rren, mu vorri mos më lash më Se unë kam ndërgjegje, ndryshe me atë, edhe me ty bashkë, që i flet kështu. Se nuk e din. Ashtë dasht me jetu ti me Ardianin, edhe me po se çfarë plehanet ka kenaj. Se edhe kojshit e mi, njena, e afërta, ka copat e tjegulla e sot. Në ballë, ka shejet, ala sot, që ja ka ba ai. Edhe nuk jam tu e lanë në rahat, si jeni tu e lanë ju, që e përmend një orë minut. Ka kene mirë, ka kene mirë. E di unë, e din shpirti jem se që ka hik me te 10 vjet. E se kam mojtë prej qefit, ja, s'kam pas kun me shku. S'kam pas kun në botë me shku, s'kam dit. Okej? Okay? Mirupafshim.